Pas përfundimit të festave të fundvitit dhe largimit e migrantëve, policia kufitare ka shtuar masë në gjitha pikat e kalimit për të thjeshtuar procedurat, po ashtu janë shtuar shtëpërtelit për të evituar rradhë të gjata që qytetarët shqiptar mund të hasen. Në njoftimin e policisë së shtetit thuhet, vijon kthimi normal për në vend të punës nëpërmjet pikave të kalimit kufitar të qytetarëve shqiptar që erdhën në Shqipëri për të kaluar festë të fundvitit. Policia kufitare ka shtuar masë në gjitha pikat e kalimit kufitar për krimin e lehtësirave për të gjithë shtetasit shqiptar që kthehen në vendet e tyre të punës dhe për qytetarët që udhëtojnë për qëllime të ndryshme, masat e koordinuara me homologët në pikat toksore me qëllim pasjen e një lëvizje të njëtrajtshme në të dy anët e kufirit. Policia kufitare në të gjitha pikat e kalimit kufitar ka shtuar sportelin në daljet e Republikës së Shqipërisë me qëllim shmangin e rradhë të gjata dhe krimin lehtësirave për të gjithë shtetasit që erdhën në Shqipëri për të kaluar festë fundvitit dhe që tashmë po kthehen në vendet e tyre të punës. Në të gjitha pikat e kalimit kufitar vijnë lëvizje normale dhe nuk janë krijuar rradha apo vonesa për qytetarët dhe automjetet që qarkullojnë në dy anët e kufirit.